Të dashur miq, ju përshëndes, mirë se erdhi. Takohemi si çdo fundjavë në pasditen tuaj, çdo të shtunë dhe të diel. Në fakt jemi në fest pikërisht në Krishtlindje, prandaj do doja shumë që t'ju uroj të gjithë besimtarëve, veçanërisht atyre katolikë, zuar Krishtlindjet, por ne takohemi së bashku përveç se për të festuar, për të folur në fakt për një rast të gëzueshëm, është një nga ato aktivitete të cilit na dhuron gjatë gjithë kohës çeshje mbi të gjitha aktivitetet që kanë dhurata dhe kanë argëtim, sigurisht janë ato të cilët i përshtaten më së shumti festave. I tillë ka qenë edhe aktiviteti i fund vitit që u ka organizuar një ndër call centrat më të fuqishëm në Shkodër, për hirë të së vërtetës është i vetmi që menaxhon pjesën më të madhe të jo vetëm të fuqisë punëtore, por edhe të aktiviteteve dhe dhuratave që zhvillon. Prandaj është zhvilluar një aktivitet nga Opportunity në këtë ditë në Shkodër, ku është dhuruar ndër të tjera edhe një smart përveç shumë dhuratave tjera që janë bërë. Për të folur për këto dhe për shumë tjera, un kam të ftuar Adela Ruçini, është menaxhere e Opportunity. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje. Është Eduard Spasari, është përfaqësues i bursës në Opportunity. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, po ashtu është Jurgena Gjoni, është team leader. Përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje. Sigurisht Brahimin e kemi, le themi, të ftuarin me veçantë dhe më të veçantë për gjatë mbrojmës sotme dhe për shkak të çmimit që ai ka fituar. Brahimi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Adela, thash edhe njëherë, Opportunity jo vetëm për shkak të fuqisë punëtore dhe të shanseve që jep të rinjve, por nga ana tjetër edhe për shkak të aktiviteteve është bërë më i preferuari në Shkodër. Realisht gjatë këtyre ditëve cili është aktiviteti që është zhvilluar? Për ta nisur ndoshta nga fundi. Praktikisht ne me datën 22 dhjetor bëmëm festën e fund vitit, festuam edhe ne, normalisht kishim dëshirë që të mbledhshim gjithë punojësit tonë, përveç atyre edhe të ftuam të tjerë, ku ka kanë pak a shumë 400 veta, 350 veta në qëse në total në sin koktej, 2 orë koktej, 7 më 9 të fontana, mësë në i kena vazhdu, më në i edhe të... Aktiviteti tjetër që kishte edhe këngëtar të ftuar. Këngëtar të ftuar, të historia. Në fakt, kjo është një aktivitet dhe një nga të shumë të që organizonë Opportunity, por realisht qëfar mundësish ju e pajtërinëve? Nëse flasim për jetën e përditshme, për punësimin, ajo e cila le të themi neve na përfaqëson çdo ditë. Tjetër, gjaja më kryesore e punësimit, ku si në ton call centra të tjerë, pra ideja është që gjithë secili prej atyre që dojnë me kërku punë në një call center të kenë kriterin bazë italishten, për gjitha të tjerat i japim suportin ne. Eduard, jeni profesor i bursës, por realisht për ta shpjeguar pak në detaje për gjithat të cilët ndoshta nuk ja kanë idenë çfarë është bursa. Atëherë përsoj për këtë bursë, është një ISI në Shkodër, për mos më thonë që jena një nërë partë që kena hapë bursën, në është allë përsoj për këtë dushë, më në lallë pak të pjesa e mramjes, ku të partit, normalisht, sepse aty kena pas allë pasqyrimin e eventëve që do të përfaqësojnë vidin 2017, sidomos përsoj për këtë pjesë të bursë, ku një nër planet e 2017 është një plan projekt i cili do të vehet në zbatim shumë shpejt, është Opportunity Milano, është një plan i cili ka përfunu, tani me të vetëm implementimi edhe faza e start-upit. Përveç pjesë Milano Opportunity, gjithë mund të pas parasysh që qendra ka me kanë Opportunity Shkodër, do tjetë edhe pjesa e Opportunity Bursë në vendet e tjera të Ballkanit, ku mund përmendim Podgoricën, ku mund përmendim edhe Prishtinën. Kështu që po flas për sa i përket bursë, sepse Opportunity ka filluar edhe mbrëmja me një slogan shumë bukur, ndoshta një pjesë shifet si një mbrëmje fund vitit, kurse nga një anë shifet si Opportunity just begun. Opportunitetet sa po kanë filluar. Sa po kanë filluar. Do të thonë, kush donë që të fitoj para? Nuk flitet më shumë të pjesa paras, sepse Opportunity ka shumë gjana, ka jep mundësin të rive, sidomos personave që janë ambicios, pavarësisht se shof që i të rinia shkodrane mundohen që i natë botën e tyne të vogël, edhe mu knaq me një rogë bazë minimale, ku ke persona që e shofin e njofin vedin si një persona ambicios, të na i ka ndyrë dhe hapëna, persona që kërkojnë ose implementojnë idet e tyne përsoj për këtë projekteve, gjithmonë Opportunity i ka ardhë offer, një nër planet, nuk ashtë ma plan, sepse ashtë një realitet i prekshëm, jonë në zyrat e reja të Alp Telekomi, ku do tjetë
e përfaqësuar vetëm nga bursa. Vetëm nga bursa. Një ndër këto persona e cila ka patur ambicie dhe në fakt është rritur në karrierë është edhe Jorgena, apo jo? Jorgena, si e gjendur tek opportunity? Fillimet e mia kanë qenë të hershme, janë që në momentet kur më kanë 16 vjeçë, po këtë një është i vetmi vend ku më ka hap mundësitë edhe dyrt për me pas një mundësi fitimi. Në opportunity unë kam gjetë shumë, por shumë dashnin, që ose në mund të shprej një këtë njërë, edhe pse i në para kamerave, kam gjetë një familje. Dhe kjo është e fakti që mu më shtynë më të tepër për çdo ditë me ardhë, në orar të punës, me folë me kolekt, me punu me shumë ambicie, për faktin sepse kam gjetë një familje të dytë. Jam rritë të edhe shpresoj që të kena dhe rritje më të mëlla. Edhe përjet jam shumë krenore për momentet ku kena rritë, sepse kanë kënë në çdo hap afër tyne. Adela, ka shumë të rinë si Jorgena që duan vërtet punën dhe aspirojnë në opportunity? Pisa ma male janë të atilë si Jorgena. Normalisht ne mundona me i shpërblynë, që ofse mundona me thonë, ku shpërblimi maj mirë, është rritja tyne në dëtyrë. Po tjetër janë edhe shpërblime tjera, si i foli paka shumë edhe do t'i flasim prapë në vazhdim, por kja është më rëndësishmja. Persona që janë ambicioze dhe dojnë për me ejtës më online-en, aty mundën me gjithë të mamë vetën e tyne. Në fakt, miq do doja që të ndiqnim, që të lidhemi pak me realitetin dhe me atë çfarë ka ndodhur me datën 22 në Shkodër, do doja të ndiqnim pjesën e parë të partit, le të themi, ishte kokteili organizuar nga ora 19 deri në orën 21. Shohim disa fragmente të këtij kokteili dhe më pas do të rikthehemi sërish në studio. Sërish në studio, thashë edhe njëherë, keni nisur me një koktejl si për ta nxjerrur, le të themi, situatën, por në fakt, si erdhi ky aktivitet i fund vitit dhe si ishte ideja realizimit që përveç se të kishte arktim, kishte koktejl, kishte këngëtar, por dhe të kishte edhe shumë çmime dhe fitues? Me thonë drejtën, kishim dëshirë që çdo gjë ishte perfekte. Edhe për me kanë tamam e sinqert, besoj që të gjithë aty kanë dalë të kënaqur.
Tu fillu te koktej, tu fillu ma vonë të ndamja qmimeve, të muzika, në kënë të fëtum dy këngëtar të njoftën si në Shqipni, Kosovë, krejtë morë vendin, që se mundën a me thonë, pra Ginta Ismaili edhe Klajdi Haluni. Ma pas ka kena fillu me ndamjen e qmimeve, qmimet në sensin që kena dosh mi motivu edhe mi shpërbly për punën e mirë që ata bojnë gjdo ditë me ne. Po, kemi të fituar sigurisht Ibrahimin, i cili ka fituar Smartin, por cilat kanë qenë dhe çmimet e tjera përpara se të kalojmë bisedën pak me Ibrahimin. Atëherë për sa i përket çmimeve të tjera, po filloi një herë me për sa i përket mbrëmjes, ku kokteili në njënit prej bareve të Shkodrës ishte fantastik, ku kishim mundësi me bashkëbisedu për sa i përket një mbylljes një vitit, plot me suksese, edhe fillimin e një viti të ri, shikoj me kanë me shumë surpriza. Masonaj kena ka një event privat, ku ishin, si shta Adela, ishin dy këngëtarë njohun gjithmonë eventi privat i sponsorizum për i opportunitit, dhe nështë Adesha mu nalë edhe të kja pjesë, të pas parasysh që edhe kompani tjera bajnë evente, bajnë party fund vidit, nështë a kompanit e tjera kanë përdor edhe kuponat përsoj për këtë pijeve, të nga ka kanë, gjithë që ka kanë pa limit, shishe, një natë e paharrueshme, gjithë punë në me miqë dhe me bashkëpunëtorë. Ka qenë një natë në faktë, si që i takon le themi mbyllje së një viti, por për të prej kur pak edhe çmimet, Ibrahim jeni fitues aktualisht një smarti. Si ndodhe që të përfshiheshit jo vetëm në konkurencë, por që të ishit edhe fituesi ju? Është muaj i dytë. Si vendi çmim të Opportunity, i pari ka kënë 500 euro, e kam fitu unë në latë, në vëndit e shështë smarti. Smarti. Jonë kompanit, jonë si vend makina, jonë të pakta. Jonë Shqipni, Shqipni s'ka po, po thëjmë edhe në për Europë. Shë që konkurenca ka kënë e furtë. Kënë kënë, dhe mojnë 11 vetë, 11 konkurent, e furtë, normalit një do të fitute. Po, Opportunity ka prep shmime tjera, dhe mëhon nuk maran me kaqë. Do të fitosh prep? Eshte, do të fitoj prep. Shalë pa fitoj unë të shalë, ki pra zyse. Po më mërë mende se shmime tjera normalisht nuk kon me kenë smart, po në është anë i. Se i bjeta shes ish njërë. Eduard, si ishte procedura e të fituarit? Kush ka patur më shumë arritje, më shumë shitje? Kush ka patur më shumë rezultate për soj për këtë muajit nanorit dhe gjysmës muajit dhjetorit? Ishte një gara fort, ne kena quajtë gara e ujqerve. Por, si që kena thonë, na doli një person që ishte loen. Do më thonë, ishin gjith ujqer. Bimi për të herën e dytë rrallazi tregoi që është ambicioz. Gjithë personat brenda bursë janë gjithë ambicioz, kështu që pse jo, ftoj edhe pjesën tjetër personave që nuk janë pjesë e Opportunity-t, me shfaq ambicet e tyre, me shfaq projektet e tyre, sepse vetë për fjalës Opportunity jepet një mundësi për çdo projekt që ata paraqesin pranë nesh. Jurgena, të tjela aktivitetet, të tjela mundësi reale për gjithë të rinjtë, sa shanse le të themi, sa pozitive ndikojnë tek ndoshta edhe tek bashkëmoshatarët e tu, tek ata cilët edhe na ndjekin edhe aspirojnë mbi gjitha për të patur një punë e së dyti për të shfaqur edhe projektet që edhe Eduardi citoi. Po, siç e tha më parë Eduardi, Opportunity është një mundësi. Është një mundësi e pa limitume. Ashtu si që kanë kanë edhe pjetë mram, që gjithë gjithë gjo është fali me të ne, në që se një person e ka egon edhe ambicin, egon e kuptimin e mirë të fjallës, për me ecë para edhe për me kenë kolege bashkëpunëtor me ne, ne jena kretë i kina me kra hapën, ne i kina dyrt hapën për të tanë, edhe pikrisht për këtë tanë personat që mund t'jenë bashkëshatarë të mi kjoftë edhe ma të mlesën e shofin Opportunity-n si një shansë, sepse nuk jena vetëm bashkëshatarë në call center-in tonë, kena shamoj që janë njërës të martumë, edhe në gjendën kretë mirë, aqë më të i për
mund të marrë shembull në grupin tem. Unë kam një grup të martuar dhe më thot kur gjendem me sysh unë ndiem si më kanë vajzë really here. Që ajo është nën me 3 fëmijë. Përveç se ka mundësi punësimi, ka edhe mundësi argëtimi. Apo jo, Adela? Adela, sa të rëndësishme janë këto lloje aktivitetesh? Ndoshta ishte edhe ajo çfarë do doja të prekja edhe me Jorgenin. Këto lloje aktivitetesh të rinë shohin që përveç se ju punoni, edhe argëtoni, edhe fitoni çmime ekstra, edhe mundësi të reale në 2017-ën po rriten edhe fal bursës. Si mendoni, si do të jetë impakti tek të rinë? Atëherë, po thotë Jorgina që praktikisht kena mushat ndryshme, edhe është vërtet janë studenta, janë mushat dyta, pra ka mushat ndryshme në call center, por motivimi është mundet me kenë gjithmonë i njëjtë, pra tu i motivu me qëpar, si me organizime, si që ishte kja fundit, me dhurata, me shpërblime, me gjdo gjo. Shamull ne, me datë 22, pikrisht të mramja, Kristiana Lazdushe, një nërë operatoret e vjetra, 4 vjet që punan me ne, këtë vit është rritë në dëtyrë, është bëhë tim lider, edhe në mramja i është donë edhe një dhurat nga ona jonë për fund viti, një iPhone 6-ta, cila normalisht që ishte shumë e knaqën, vetë fakti që ti një esh i vlerësum, pra në qëtë moment aty një esh i vlerësum. Si ndryshon kjo, që ju që jeni përbrënda sigurisht që i dini, por edhe për atë cilit në ndjekin, fakti që jeni operatore thjesht, me pas kalon një team leader, si ndryshon, përveç që kam përshyvjen pagesës, ndryshon edhe që është e pozicionit? Po tjetër, pagesa që është ndryshme, edhe pozicioni nga operatore ti kalon team leader, pra një team leader ka në ndikëshyrjen e vetë 13 operator, cilet i ndjek në gjitha drejtimet, sepse pavarësisht punës, ti këtë baj, pra i në të punu me njerës, do të shifsh anën e tyne morale, psikologjike, nga gjitha anë, ti e team leader, pra i drejtan atan, gjitha drejtimet. Eduard, sa ka përfituar Shkodrë nga opportunity, përveç të rinjë dhe ato cilët realisht janë të punësuar, sepse nëse shojmë që kemi të punësuar, kemi aktivitetet tila që përfitojnë edhe bare që ju theksuat, edhe zhvillimi, jo vetemi turizmit, për edhe aktivitetet ndryshme janë më të gjallërushme, kështu që sa ka përfituar, le themi, Shkodrë nga opportunity? Shkodrë, në thëmë që ka përfitu shumë nga opportunity, të pas parasysh që opportunity group, është nërtume mi tri, përthojmë tri planet nërshme, ko një në nga strukturat është pjesa call centerit, ko mërë pjesë Adela edhe kena pjesën e burs, edhe kena pjesën e opportunity school, e cila është pjesa telemarketingot, ko në formojmë njërës nga fillimi pastaj për të bëa pjesë o të burs ose të call centerit. Opportunity call center nëllet si për ProCredit, nërsa bursa ka qenë pjesë ProCredit, tashme jena me projektin e rritë 2 katet, katin e 4 dhe katin e 5 të Alpë Telekomi. So që thëmë se nuk kena mu nëllë këtu përsoj për këtë investimit për Shkodrën, por allë Shkodrën normalisht në jep ata energjit e rinisë. Ata që ju duen një opportunity. Brejmë, në momentin që ishe i 11-jetin e garë, ishe i sigur që ti do t'ishe fitu e si smartit që... Ishe i sigur të aty s'ka sigurisë, aty e në tonë njësej, në tonë... Ka rritje për gjithë. Pa, to... Pak më ka marrë me andën se ka me ka një porit. Pak? Pa. Po, në ditë e fundit më se një është mjullë shdo gjonë, dhe më hanë... Dhe në ditën e fund, pa, a kene mjullë. Tështë gora normalisht si ka ata ullit e njëtit e veta, a kje brasysh, po njëri kur punën, kur nëpë, në mëhonë maksimumin e, gjdo gjo arrijet, në mëhonë, gora është, po edhe maksimumin e fitan, po edhe maksimumin rënjë të vëtës. E theksove që po edhe maksimumin, realisht, për një të rinjë, një cili dëshiron të aspiron, tjetë ambicios, ka mundësi që tjetë po ka që i arritë shumë? Ka shumë mundësi. Ka shumë mundësi. Në jena i grupë se në Shkodrë jonë nuk eksistën, po në Shqipëni, asë në Shqipëni, jena tonë një grupë se në jopë maksimumin punë, në hona është dëshira me punu, normalisht se kur njëri jepë maksimumin fund mujit edhe arrinë objektivat si ven njëri, si për nga ona e pogës, si
ke shumë objektiva tjera, si mund të vash vetë. Eduard, po thoshte Ibrahimi që jemi një skuadër e fuqishme. Sa vështirë ka qenë që të zgjidhni gjithë këto elemente dhe të përbëheni pikërisht këtë grup që sot jeni të konsoliduar? Dhe për sot për këtë gjallë e elementave, elementat, një pjesë elementave janë afru vetë, masë në i normalisht ka pas edhe elementa ku na kena pa atë që kërkohet, jo vetëm në opportunity, po edhe si thosh edhe pari, bajthirri edhe pjesë tjetër, që të zhojnë atë ambicjen e tyne, të regojnë ambicjen, se realisht, unë për flasë personalisht, mu më ka nërshu jetë. Shpresoj që një ajtën mundësi, si ka në rritë edhe tjertë me kanë pjesë e grupit, me pasë edhe ta mundësin e tyne, pse jo me nërshu jetën, e mas me najtë në të botën e vogël, ku me u knaqë, në është edhe me i minimum paget, ose me kanë e bezdish me pjesa kur shkanë në punë, edhe shpërblimi mas të nëjë në fundë mu i djetë. Djetë. Jorgena, ato cilët ti keni në përgjësi, por edhe tjertë, ishën knaqër me datën 22? Absolutisht. Ja gjo dhe më tha nuk ka vujtë që në dyshim. Ne kina posë sa murë me vesh që ishte të menu, mu ba, pa u ba, pa u realizu, edhe më dhe kërë mërë vesh që u caktu edhe data, kina një muaj që flasim në call center, që do veshim, që do bajm, kina kënë komplet emocionum për atë datë, edhe me zi e kina prit, edhe kur erdi data, po thoshim me të grupit, kina fol kaq shumë, sa nuk nga kanë me tas që me fol, vetëm po presim momentin që ta shijojmë. Edhe realisht, jina këtu pa mas edhe pa limit, si gjithmonë, por që, ashtë më të i për që kishim këngëtar të ftuar, kina pas mundësinë edhe mu të taku me ta dhe me ba fotografi, ishte një mundësi tjetër, edhe për me pas një arktin pa fund, për me celebru vitin që na vjen me mundësi të tjera. Pikërisht, këtë lloj arktimi që Opportunity ka dhuruar me datën 22 dhjetor, me Genta Ismailin dhe Klajdi Harunin, do të kemi mundësi që pak qaste t'i kemi edhe në emisionin pas ditja juaj. Yeah.
shumë qef. Thank you.
Po qeshnim sepse Adela është menaxhere, Brahimi team leader, por keni patur ti ke qenë më herët team leader i Adeles. Si ka nisur historia jote Brahim sepse ja, un kam qenë operator. Operator i thjesht. Domethënë, Robert Juni kam qenë operator i thjesht. Edhe kam pas Adelen si kapo kampanja. Me sëndenën e kam pas si thotë kapo kampanja për kapo kampanja, domethënë është Ti drejta një kampanjë, pra nuk i kalu hala rolin e menaxheres, ti drejta një fushat. Më sëndaj, të po ose unë jam ambicios, kam, e kanë po stafi si jep shumë. Po, të një kanë një të putën e shumë. Më kanë kalu, prej në operatora kam kalu team leader. Ose nga team leader kam kalu të Forex, ku jem sëtë. Edhe ardhi puna për mërëta një vitit e gjysh, kam, po një vitit e gjysh si punet e opportunity, nga operator, i thjesht, kam arrit një shkollë bashku në maksimum. Dhe më thonë tesh, shkolla tjetër është... Do zë vëndësosh? Zoti Eduard. Eduardin. Brahim, e kishe menduar që ishte... Do më thonë, e ideja është që ke aspiruar sepse vërtet ke patur ambicje dhe i ke vënë vetes një qëllim, apo ishin rrugët një farë mënyrë të hapura që...
Unë qëllimi ja kam bu vete gjithmonë, se normal kur hi me baj punë, unë atë punë e që e delë në fundë. Se më pëlqen dhe më hanë mas me lani punë për gjysë. Që që ambicias njëri, ambicje ka, ka ambicjet e veta, po s'po atë ambicje një jetë nuk mund është me jetë për para. Dhe më hanë se po s'po atë një horizont si shep deri të mëse një mrapë nuk mund është me pa ma, atë për mu sashtë, ka shumë njerës si blokohen, i to alle nuk du. Unë do të arri maksimumit dhe oportunitë. Maksimumit. Praktikisht ka thonë diçka që unë shkollën ju a kam vu shumë nelt, të shi se son nelt duni me vip ju e dini ju. Kështë shkolla është shumë nelt. Eduard, opportunity është mbyllur në këtë fazë që është, me këtë fuqi punëtore, apo nëse të rinë dëshirojnë, kanë ambici, apo dëshirojnë t'jenë pjesë opportunity, ka dhëmë sërish? Prej vetë, prej fjallës opportunity, ma dënë mame se s'kanë mu mjë kur ata fazat. Pa limit i keni pa limit, fuqin punëtore? Janë pa limit. Unë kur po flitë qapar për pjesën e zyrave të reja të bursës, që jashtë rrëth një ambient rrëth 1000 metra katërorë, normalisht nuk kam e kem vetëm kja pjesa e bursë aktuale, kena plan projektet për tërfishimin e numrit personave mërën aktivitit, jo vetëm në Shkoder, por sa po thash sët, zërtarisht sët, ka fillu edhe pjesa e Opportunity Milano. Mm-hmm. Që thamë se mundësit nuk kanë mu nëllë këto, ose po flasë vetëm për pjesën e bursë, në është apo përjekua edhe pak pjesën e call centerit, sepse Opportunity i kolonë mundësi personave, jo vetëm këtë gjo e ka vërtetu me Bimi ose team lidera, por e kam vërtetu unë personalisht, ku aja shkolla që po thote Adela nuk ka funë, edhe për mu vetë personalisht, janë shumë, ka prep vend ku me esë. Ka shkallë të tjera. Normal. Adela, janë knaqur të rinjtë aty, flasë që nga operatorët e thjeshtë e deri tek shkallët që ju keni ngjitur. Flasë, jo vetëm me çështjen e adaptimit për shtatjes, edhe Jurgena tha që janë shumë komod, por edhe me çështjen e pagës, me mënyrën se si serviren shpërblime dhe gjithçka. Unë faktikisht më thonë drejtë, ndihem shumë e kënaqur kur vin punë, si team leader, si operatorët, edhe vin me çif. Janë shumë të kënaqur. Ka persona normalisht nuk jeni vetëm i call center, ka persona që kanë ndru operatorë që ndryshojnë call center, edhe kur ata bëjnë krahasimin. Edhe kur ata thonë që si këto, ne nuk nien as kërkon, është një kënaqësi shumë e madhe për ne. Na tregon që ne kemi punuar shumë, edhe na jep motivim që edhe ne në rolin e menaxherit etj. Me punu prapë edhe më tepër. Jurgena, në momentin që ke hyrë tek Opportunity, ke menduar që do gjësh të frym bashkëpunimin, sepse në fakt për hirë të vërtetës edhe Adela e cekë pak, por edhe unë një dyrë në përditshme, kam dëgjuar shpeshe në këto call centrat, ka shumë gjelozi, ka shumë ambicie, ka shumë konkurencë që shpesh herë ndikon ndoshta edhe negativisht. Realisht e kam menduar që kam përgjit një mundësi, mas më tepër vetëm prej emrit, a jam ko drejim, ko shty më tepër që me u ofru të ata me punu. Në basë të emrit e kam di që kam përgjit një mikpritje, por që mikpritje ka me kene që malë, sa në ma parë të situva si familje, nuk ka kene kur e menushme, por tesh, unë e menaj edhe menaj që ka me kene edhe më tepër mikpritja ma e malë. Por, gjëse se metet për mund shiku prit e tanëve, që të vinë. Që të vinë edhe tjenë koshend me surit e tyre. Eduard, zyrat e reja të Opportunity të bursës më sakt, si do të funksionojnë, si do të menagjohet bursa? Përsoj për këtë bursës, allo vetë bursa, dhe me thonë, ka kemë pjesë, ashtë pjesë e Opportunity Group, ku citova ma për para, ashtë të përbame për i tri pjesë, tashma bursa ashtë një realitet, ka kanë realitet i prekshëm, ashtë ma shumë i prekshëm me zyrat e reja, bahet fjallë që i mërëna vidit 2017, me pas jo vetëm të rëfishimin e personelit, po se cili sektor i cili përbën bursën, me pas allaj të rëfishimin e vetë. Kështë që mundësit, thamë përbimin, nuk kanë më unallë atë. Adela, për shumë të call center i tha mjafton që të kene të perfekcionuar gjuën italiane, të kene urin do shtatë të gjuës anglisë, të këbursa, qëfar nevojitet? Të këbursa nevojitet në vetëm një huri përse për këtë të mira gjuës italiane edhe ambicja. Si ndikon të shme për ta, ndoshta për ta shërruar pak më shumë, si ndikon apo si funksionën bursa, është në varsi të tregjeve të jashme, është në varsi të tregjeve të jashme, është në varsi të tregjeve
financiare botnore, po për më shumë atyne që janë ambicioz, atyne që janë njekin, atyne që nështë të kanë një për opportunitin, më thamë edhe pjesë atyne të rokon këtë mundësin, edhe të vinë e qofin një realitet që për ka që shumë kohë, po flasë për një harë kohor, një vjeqar, ashtë për folën një shkode, bërsoj për këtë nështë edhe pjesë të shpërblimeve, jo vetëm smartit, edhe të një shumë së parave, parave të marrën për i bimit, por, thamë që jallë shpërblimet mujore nërëshojnë prej shumë pjesëve tjera. Duke që të kemi punuar prej kosh në bursë, si parë shikot jetë 2017-a? Këse po flasim vetëm për krizë, nëse flasim jetë në përdiqme. Po, bursa je pa dhe ta, dhe më thonë, gjithmonë të pasë parasysh bursën, të bursa gojë di qatë mirë se investitorët mundën me bëjë investime si sido që bursa shkojnë, sido që merkato tjenë, kështë që jebet mundësi investitorit, jebet mundësi atë që je përkrahë investitorin me pas përfitimet e ty. Jurgena, ndosha për të përmëdhur si eshe 2017 një vetëm për 13 persona që je përgjese, për ndosha edhe për atë rritjen e karierës të ndë. E shofë të sukseshme. Një vetëm për vidi, por për të tonë që në një të mërën e shofë të sukseshme, sepse e veri që kanë ide në për me e njësë janarin shumë fuqishëm. Jo ma lërë këse dje kur për fliqëm me një kolegët teme, tha, më do të amartë të janarin shumë fuqishëm, do t'i hi punës marë, sepse edhe ta kanë ambicin e tyne edhe shofë të sukseshme. Me një fjallë të vetë, me ta përmëllatë. Me një fjallë të vetë. Team leader, apo të djesh? Ja, më nëjë ka me ka një fjemonit. Dere në fund vitit, e? Pa, dere në fund 2017, më nëjë ka me ka një shumë monit. Edhe alarmin, edhe alarmin, brejmi. Eduard, ndoshta një mesazh për gjitha të cilët kanë ambicje, janë pikërisht personat, apo kanë le themi atë përgatitjen që ju kërkuat? Ambicja është gjoja kryesore, e kërkoj shumë, ja vetëm unë, për edhe pjesa e opportunity group, sidomos bursa, kërkan atë ambicjen e personave, zgjohet, mos të rrim e fjetun, mos të rrim e knaqun me pak, sepse rinia Shkodrës ka jo mundësina, po ka super mundësina që i më nërshu edhe jetë të tyne. Adela po ashtu për call centerin, e thatë pak më herë që do të ketë zgjerime, do të ketë edhe fuqi punëtore të re, kështu që për gjithë ata të cilët e kanë një dëshirë dhe kanë sigurisht një njohuri të gjuhës që besoj që gjuha italiane në asnjërin prej nesh nuk është të mungon në një farë mënyre. Po, është kriteri bazë, të gjitha tjera t'i bëjmë ne, përgatisim për me ka një operator i mirë në tregun e Shkodrës. Në gjithë kohën, jo vetëm të call centri jonë. A ka rëndësi mosha? Pasi, në fakt... Ja, nuk ka absolutisht rëndësi mosha. Gjdo përsan që ka dëshirë me punu, vullnet me punu dhe din gjuhën italiane, a i pa tjetër që mundet me punu të ne. Të dashumiq, në fakt, shpresoj shumë që të ketë qënë mesajë më i mirë në këtë fund vit, e aq më tepër në fillim të vitit 2017, që një mundësi dhe një dirë repunësimi është pikërisht opportunity. Për të parë nga afër atë çfarë ka ndodhur me datën 22 dhjetor, ne do të ndjekim insertin e fundit, ku do të njemi me jo vetëm me ndarjen e çmimeve, që një ndër to ka qenë Smarti, por me gjitha edhe me disa çmime tjerë, si që ishte iPhone 6 apo 7? 6. iPhone 6, 7 nuk i dini se ka dalë, me iPhone 6 dhe me një bilet, janë çmime që Opportunity ka shpërndarë, ne do të ndjekim në këto momente, ndërsa gjithë ju të rinjë dhe të reja që jeni njohëse të gjuhës italiane, mos harroni që një mundësi shumë mirë punësimi është pikërisht Opportunity dhe për këtë ju mund tashmë të keni një derë të hapur që mund të rokisni në fillim të vitit 2017, jo vetëm për të qëndruar operator të thjesht, por për të zhvilluar një karrierë dhe për të qenë pikërisht ato që ju keni kërkuar. Unë ju falenderoj shumë fakt që ishit pranishëm dhe nuk ka më bukur sa kështu që të urojmë festat me festë, me shpërndarje të çmimesh dhe mbi gjitha me shumë mundësi. Faleminderit, juve faleminderit. Faleminderit që ju kemi qenë pikërisht me ju në këto minuta. Do të jemi së bashku për ta përmbyllur me insertin e fundit, ndërsa ne do të takohemi në vitin 2017. Duke uruar festa të mbarë, ndajemi këtu bashkë, miropafshim. Thank you.
an opportunity Ruben Fusher. Faktikisht
Faktikisht, ne si opportunity në asnjë moment nuk e kena diskutu dështimin, vetëm ngritën nalt edhe ma nalt, por, kjo ngritje që ka pas nalt edhe ma nalt, sigurisht, edhe pa tjetër, ashtë edhe falë Zotit Rok Kokaj, edhe krejt familjes Kokaj, që meritojnë respekt dhe përbitë dhe mërëja maksimale. Tashi, me që të tanë, e thashtë paka shumë shumica njerëzve e din pjesën e premiumit, nuk përbaj me humë ma po se ju shofë që në zishë po pritin e fillu me këcy, edhe bëhet qefi shumë, sepse kjo ka kanë edhe jo që ne këna dashtë, do kalojnë të pjesa e guards, edhe këtu dy fjallë dosha me i thanë, do ka një guard, të kë një prej departamenteve të pjesa kursës për njerëzit që nuk e din, të kë reparti të departamenti aperturave. Gara ka kanë operat personit që bëjnë ma shumë aperturat gjatë lujt të lorë dhe gjusë lujt dhe tore. E këna qujt gara e ujqërve. E këna qujt gara e ujqërve. Edhe realisht, du të thanë sot e tu, pa ka një guarë uqësh, edhe du t'i falë në rejt gjithë personet që ka nërë pjesë të guarë për entuziasmin që ka të këtu, për rezultatin që ka banë, edhe për mesajin që ka të transmitu, se ja vlenë në një grupë të tiju, dhe bu guarë asa më shpesh, edhe ne do me guarë asa më shpesh, kjo është një për të. Normalisht të gara uicërve, uicër i tanë uicër, dhjetë që për me fitu garen, duhet më ba luaj. Sepse uicër ishin të tanë, po një doli luaj. Dhe personi që doli luaj, është Brahim Brahimi! Si, me që këta shumë, Brahim, dimi. Me që këta shumë, do të uicër. E opportunity, një gjë është i sigurt, po me hes përpuara, aja është pa shumë, e mua shumë, e mua shumë, e mua shumë. Aja është pa të sigurt. Hape Smartin. Parëm nërës. Smarti. E mërë smart, mërë smart. Por nuk jam su me këta makina si hapen me telekomanda, ke pra shumë, kam pas gjithmonë makina. Më po më qitë një gjatë. E në mërë. Po po qitë një gjatë. Qitë një gjatë për jush. Ma zdel me ba gjirë të është e i pim nuk lejohet me gra makinë. Ja se, du mërë me e mërë nesë. Ja, du mërë me e mërë nesë. Fike, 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 tak zësh. Shumë falem në esë për jush. Dhe më hanë, opportunity ashtë. Skontato, i thënë italian të është skontato, 2018 kom e kënë një vit i sukseshëm, pa tjetër, dhe mos i herë për Forex. Dhe është po flasë dhe për vitin 2018. Këna mikrofonit, eno, eno. Juri, kontene, në rritë suksesit e, në rritë, shumë për në nërës, në rritë shumë një, bo.